Parimisht për emra s'kisha me fult. Me që për njëve fare nuk është relevante emri një personi edhe statusi ti qoftë politik apo statusi ekonomik i tij apo çfarë depozite që mban. Për njëve është me rëndësi vetëm të vërtetojnë elementet e veprës penale se a ka konsumu një person një vepër penale dhe i do të jetë në hetim. Edhe unë pijem premtoj dhe kam thonë edhe në konferencat e para për shtyp që nuk do të ketë hetim selektiv. Do të thotë pavarësisht kush është dhe ku ndodhet, nëse ka konsumu elementet e veprës penale, ai do të jetë në hetim dhe pastaj është çështje gjykatës vërtetoj se ai person a do të shpallet apo jo fajtor. Po besojmë që ne nuk do të ngrisim një akt akuzë ndaj një personi pa u vërtetuar në mënyrë të saktë elementet e asaj vepre penale. Çështja se çka ka ndodhur, temi drejt derisa kemi qenë në hetim të rastit të parë, para ngritjes së akt akuzës, disa persona kanë shprehur gatishmërinë të bashkëpunojnë, qoftë si dëshmitar bashkëpunues ose si dëshmitar meqenëse nuk kanë qenë pjesë të hetimit dhe nga bashkëpunimi i tyre dhe provat që kemi siguruar ndërkohë, provat tjera materiale, kemi vërtetuar se ndaj disa personave duhet fillohet hetimi edhe për vepra tjera penale, siç janë marrja e rishfitit, keqpërdorim detyrës zyrtare, dhënia e rishfitit, ushtrimi ndikimit, shmangja e gatatimi dhe disa vepra tjera penale, dhe kështu që kemi filluar në hetim ndaj 23 të pandehurve. Nga provat që kemi siguruar nga kjo periudha fillim të vitit 2021 deri në 10 tor të vitit 2021, kemi zbatuar një urdhër kontroll 10 tor të vitit 2021 në objektet përcjellëse, shtëpitë, banesat e personave të pandehur dhe me atë rast janë arrestuar 10 persona, janë sekuestruar prova veprës penale, sende që janë dobi që vlerësojmë si janë dobi pasurore të përfituara nga vepra penale dhe sende që janë rrjedhur që kanë rrjedhur nga veprat penale në hetim. Sa për tash nuk kemi statistikat me që është një operacion bukur dhe një rast shumë i voluminoz dhe i komplikuar, por janë sekuestruar me 10 vetura, janë sekuestruar me mbi 100.000 euro para kesh në banesat dhe shtëpitë e tyre, kurse gjatë hetimit, gjatë një hetimi financiar, kemi arritur që të ngrim pasurit ose llogarit e disa të pandehurve që te kalojnë vlerën 5 milion. Janë 5 milionë 4-500 mijë euro, por më detajisht ato janë tash sakt të operojmë me numra. Ato pasuri janë ngrirë dhe deri në përfundim të shëtimit gjyqësor, ne do të besojmë që do të vlerësojmë se do të vërtetojmë se janë pasuri që janë përfituara nga veprat penale. Meqë shumica e tyre personave vetëm të ardhur kanë pasur të themi pagën nga buxheti i Kosovës ose ndonjë biznes që ka qenë shumë i parëndësishëm kurse sendet apo parat dhe veturat që janë sekuestruar kanë vlera qindra milionë mishe ose siç është rasti i sekuestrimit ose ngrirjes milionave parave në për bankat që operojnë në Kosovë.